teatri mi gjeni do të mirëpres koncertin e recital të muzikantit të njohur, Besnik Yzeiri, i cili do të performoj në viol në qytetin e tij të lindjes. Besnik Yzeiri është një violist i rëndësishëm në artin shqiptar, ndërsa ka vendosur që të vijë në këtë koncert recital për para publikut shkodran. Është një koncert klasik me muzikë dhome, ku do të prezantojmë një vepër shqiptare dhe dy vepra të huja. Vepra shqiptare është vepra e Thoma Gaçit, skerco për violin dhe viol, e transkriptuar nga profesor Lorenzo Tovani, por originali është për dy violina. Por ne do të talim për violin e viol me kolegen, miken dhe shoqen time Nevila Kalaj. Kurse dy veprat e tjera janë Schumann, Marshall Builder, për viol dhe piano, ku unë do të performoj në viol dhe kolegu im Amir Djakovic do të performojë në piano. Performojmë edhe Ernest Bloch, suite për viol dhe piano, vitit në 1990. Violisti Yzeiri nuk do të jetë vetëm sepse do të shoqërohet në piano me tjetër muzikant i njohur, pianisti Amir Djakovic. Do prezantoj një program shumë interesant që është njërësi për Shkodër. Është një instrument shumë veçantë, nuk kemi shumë solista si Besniku në viol. Kja është një vlerë e shtuar për Shkodrën dhe për Shqipërinë të kemi një solist si Besniku në teatrin e Shkodrës. Për këtë mendoj që është një aktivitet shumë i rëndësishëm, si janë njërësi, një program të ri, një program të pa njoftun për instrumentin e violës në Shqipëri. Drejtoresha e teatrit mi gjeni Rita Xheka vlerëson ardhin e këtyre artistëve të rëndësishëm të artit shqiptar në qytetin e Shkodrës. Në qoftë se do të fol për një koncert serioz të muzikës së dhomës, un kam dy shkodran dok, të cilët na nderojnë jo vetëm Shkodrën, por nderojnë Shqipërinë, e shkojnë edhe manej edhe në kontinente tjera madje. Një koncert të tillë, siç këta kanë përgatitur bashkë me një kolegen e tyre, është në nerë të Shkodrës, e sidomos në nerën e teatrit mi gjeni, i cili hap dyrt për një klasë nalt të muzikës serioze. Ky koncert recital e muzikë dhome serioze dhe vepra muzikore të rëndësishme të muzikës klasike, dy artistë e njohur, Besnik Yzeiri dhe Amir Djakovic, nuk është i shpesh në Shkodër. Koncerti do të jetë këtë të shtunë në orën 18:00.